Politikën e ish presidentit Ibrahim Rugova, kryeministri në Dorheqje, Ramush Haradinaj e ka vlerësuar si humane, paqësore dhe në mbrojtje të drejtave të popullit. Pra është një vizite dakordume edhe me familjen, disa ja ma përpara, realisht e kem pas në zjerën një datë, në koincidencë dhe të ditindje se qenjtës në nësterez, pra jemi sot në familje për respekt. Edhe presidenti Rugova, ka qenë po ashtu një politikë humane, një paqësore, po në interes të popullit vetë, mbrojtje të drejtave të popullit vetë, pra kjo është ajo. I pyetur nëse këto homazhe po bëhen për fushat parazgjedhore, kryeministri në Dorheqje, Haradinaj, e mohoi një gjë të tillë. Ka një kohë që kemi dakorduar një datë të tillë për një vizitë në familje, do të realisht disa javë më herët. Fushata shqyqyr që erdhë, se e kanë kërku të gjithë, pra është mirë që po vjenë. Kryeministri në Dorheqje Ramush Haradinaj u shpreh se nuk e di nëse presidenti Thaçi do ta shpallë sot datën e zgjedhjeve. Nuk e di a do ta shpallë sot, nëse e shpallë sot, pse jo. Tani veç është në kompetencat edhe në autorizimet e presidentit të vepranë, me qenë se parlamenti është shpërnda, ajo që du me thanë edhe i herë me përsërit se shë që po ikë pa, si me thonë pa, e vunë shpreje mjaftushëm, është se vërtit kem të regu si jem një demokraci avancume, kem pjekuri politike, pra mënyrë e shpërndarës parlamentit, është një, po thomë ashtu, një nivel i nalti demokracisë në Kosovë. Kryeministri në Dorheqje Ramush Haradinaj pas homazheve të varri i ish presidentit Rugova, vizitoi edhe familjen Rugova, por pa praninë e medjave.